Dramatikisen. Ne është to, ne shumë lumtur që prezenca juaj krijon një atmosferë të jashtëzakonshme në çdo Zoom që ne realizojmë. Edhe kjo na bën që çdo herë që ne bëjmë Zoom-e të marrim shumë forcë, energji, dashuri, mirëkuptim për jush dhe kjo na bën që të bëjmë çdo herë më tepër gjëra të cila do të jenë në shërbimin tuaj sigurisht. Unë po e rregulloj pak ekranin. Dori, dua të përshëndes edhe unë. Je bërë shumë e bukur sot. I përshëndes edhe miqi janë bashkangjitur me ne. Do të kalojmë vërtet një kohë shumë të bukur. Jam shumë e lumtur për këtë takim. Shumë dhe unë. Ti je shumë bukur Dori. Kur më lidhesh edhe diskuton për gjëra praktike, gjëra të jetës, merë vërtet forcë, merë karburant, merë zjarë, edhe të gjitha të informacion, dhe duke i bashkangjitur dhe një emocion të bukur, ti e merë në gjithë për vete, edhe ajo do të shumë fishoj vetë vetën. Po, oh, shumë e drejtë, Marsi, shumë e drejtë. Marsi, unë doja ta bënim një hyrje të përbashkët, faktikisht, se ne kemi zgjedhur një temë shumë të fuqishme sot, si da gjejmë forcën tek vetja, edhe unë së pari dua të di, a dëgjohem mirë, baza e gjithçkaje? Po, dëgjohesh këllqyshëm, por le të marrim edhe një shenjë nga pjesë marrësit, nga kolegët miqtë, po. Po, ke një reagim nga Diana, dëgjohesh shumë mirë, Dorë, mund të vazhdojmë. Okej, shumë faleminderit Diana dhe gjithëve. Marsi, ajo që po thoja ishte për sa i përket temës, ne jo rastësisht kemi zgjedhur një temë shumë aktuale, por gjithashtu dhe shumë delikate, po them, sepse shumë njerëz për ta gjetur forcën kërkojnë një suport të jashtëm, gjithashtu kërkojnë gjëra fizike, kërkojnë shumë gjëra të ndryshme të cilat ato mendojnë se do marrin atë fuqinë e cila ju mungon, po themi, sepse në momentin që ti nuk përballesh me një situatë dhe nuk e kalon dot atë situatë, sigurisht që ti mendon se ti nuk ke fuqi për ta kaluar atë. Po duket sikur e mbet, domethënë në sfidat e jetës duket sikur kjo forcë ngelet diku. Por në fakt e vërteta është dhe lajmi njërësh që është brenda vetes, vetëm se është në realitet pasiv. Edhe ndani jemi mbledhur sot, sepse kjo të qenurit është shpirtërisht aktive dhe sa i gjallë dhe sa vitalitet ke në përditshmërinë tënde, edhe timen bashkë është një aspekt që duhet ta zgjojmë edhe duhet t'ja rikujtojmë vetes vazhdimisht, që nëse duket sikur dorëzohemi nga dita në ditë, nga momenti në moment, nga sfida në sfidë, realisht nuk duhet, se ka diçka që prapë e bën na bën të shtymë përpara, e bën të shkojmë përpara i motorin jon që është fiziku jon, është fuqia jonë shpirtërore, intelektuale, mendore, emocionale. Po, shumë e drejtë, Marsi, edhe faktikisht unë doja të bëja një pyetje direkte për gjithë pjesë Marsi, cilët janë, ndoshta nuk janë të gjithë, por me kondo të hyrë, për personat cilët janë aktiv aktualisht dhe janë për në dëgjojnë, doja të bëja një pyetje se sa herë e keni stepur veten tuaj, duke i thënë jo vetes, dhe duke i thënë po shumë njerëzve tjera, po shumë situatave, cilat jeni përballur ju. Mm-hmm. A ka ndodhur, a e keni bërë ndonjëherë, apo ka qënë gjatë gjithë kohës a i këthimi të gvetja, edhe keni qënë gjatë gjithë kohës duke e patur atë vlerësimin dhe besimin 100% të gvetja se ju mund dhe të bëni, ju mund dhe t'ja dilni dhe pikë. Lutoja në disa përgjigje të shikoja, sepse jo pa qëllim, e kam pjesën e materialit cilin e kam përgatitur, është pikërisht lidhet me këtë pjesë, sepse ajo është pika kyçe kur ne në përditshmërinë tonë hasemi me situata, me ngjarje, me njerëz në ambientet në cila ndodhemi, edhe shpesh herë duhet që ne
ta frenojnë, po them, veten, duke, duke i thënë jo vetes, për shumë gjëra, po që në fakt, brënda vetes tonë, nuk duam që të themi jo, duam që të themi po, vetes tonë dhe jo ati personë. Po, sepse dhe dialogu i brëndshëm ka shumë impaktori. Po, le të marim disa opinione, nëse dhe duan të shprehen, qoftë me shkrim, qoftë edhe me zë, do jetë shumë e bukur dhe edhe ne do mësojmë shumë. Dhe më të ndërveprimi dhe po, darje opinioneve, ndjesive dhe mendimeve, në të jep shumë këndvështrimet e reja. Atëherë, po lexoj një koment ku thotë okay. Qatia thotë shumë herë vërtet. Meri thotë më përpara shumë herë pa numër dori, por tani me mësimet nuk ndodh më. Meri e ka fjalën për mësimet e I am power. Power. Që janë vërtet në bështetje. Ok, për momentin nuk është se ka komendet të tjera. Edhe kjo është një pjesë, do me të momentin që drejtohet një pyetje edhe kërkohet një përgjigje për jush, edhe kjo është që ju thellë brënda vete, sepse ka shumë njerëz të cilët kanë atë frikën nga kritika, ose ato... Hezitojnë, që hezitojnë të shprehen. Për të thënë mendimin e tyre lirëshëm, shumë natyrshëm. Okej, unë mendoj kështu, unë do e them ashtu si që mendoj. Nuk ka nevoj që unë të mendohem para prakisht nëse do jetë mendimi duhur ai që do t'jap, ose jo. Mjafton të thuash. Edhe kjo është një pikë të cilën duhet ta lironi miqtë të dashur. Po. Më të hapur, sepse kjo do t'ju bëj, do t'ju ndihmoj në situatat jetësore, sepse ne do të kemi gjëra shumë interesante të cilat do t'i ndajmë sot dhe ju do të kuptoni shumë më shumë. Prandaj jo pa qëllim e bëra këtë pyetje që në fillim të trajnimit. Sepse do dalim në përfundimin e gjithë titullit. Gjithmonë kthehemi tek titulli sepse ne e kemi titulluar si të gjejmë forcën tek vetja jonë. Dori, edhe për t'ju kthyer një moment, se nga që kemi shumë gjëra për të thënë, se në fakt, ne si së fundi e kemi marrë, bëk tash më gati, kjo është viti i dytë që ne kemi marrë statusin e trajnerës motivuese, edhe të të punuarit sa i përket të zhvillimit personal, por ne të mos harrojmë që ne jemi nxënës, do të thënë ne këtu në këtë takim sot, më shumë jemi për t'i dhënë dritë këtyre aspekteve, këtyre çështjeve që të gjithë na të gjithë jemi të influencuar dhe të ndikuar. Dhe kam duke hezitimi. Të gjithë nga ne sa që jemi pjesëmarrës, gati 40 persona, ne dim se çfarë duam, por ne ngurojmë. Edhe këtu e kam tek ai është një mur i holl, këtë hezitimin duhet ta kalojmë me çdo kusht, sepse pikërisht është kjo hezitimi që na lë pas, na mban në të njëjtën le të themi ujëra në të njëjtin vend. Hezitojmë qoftë edhe në marrëdhënie me partnerin tonë, me fëmijë, që në familjen tonë të ngushtë, që në me kolegët e punës, për hezitojmë të shprehemi, hezitojmë të kërkojmë qoftë edhe për një rritje pagë, qoftë për një pozicion të ri. Pra, i hezitimi, ti e di në një moment të caktuar dhe unë e di se çfarë dua të them, po pikërisht ajo ndrydhja, ajo frena e fortë, ajo të bëjë që mos të përparosh, mos të rritesh. Edhe kjo çfarë ndosë në trupin tonë, pra në momentin që i bëjmë gjitha këto që sa po përmëndi Marsi, çfarë ndosë? Ndosë që ne e umbasim fuqinë. Pra ndaj dhe kërkova një përgjigje për jush, sepse duke bërë këto gjëra, duke thënë jo, duke mos marë iniciativa, duke mos patur vullnet për të bërë diçka, duke mos patur vendos shmëri për ta thënë mendimin tënd të lirë, kjo të bën ty që ti pak nga pak ta humbasësh fuqinë. Të shtërosh dhe të paralizohesh, si e them. Kjo është ajo. Tani, unë po i lexoj dhe disa komente dhe po vazhdoj me materialin që kemi përgatitur për sot. Diana thotë shumë i kemi ndrydhur emocionet tona, s'kemi guxuar të shprehim falësimeve, jemi liruar shumë e vërtet Diana, shumë e saktë. Kjo ka qenë për ty, kjo ka qenë për mua, kjo ka qenë për Marsin, për të gjithë. Ne të cilët kemi kaluar të njëjtë rrugë, sepse ne kemi ecur të njëjtë rrugë, kush është na empower, kalon vetëm në një rrugë, nuk ka shumë rrugë të cilat duhet i shkeli. Kështu që tek ajo rrugë neve kemi mësuar shumë gjëra. Des Shabani thot shumë herë kam shkelur vetëm veten për të tjerët dhe kjo ka qenë një kosto e madhe në emocionet e mia. Pikërisht Besi, kjo është ajo që sapo e tham pak më herët.
Shkëndi thot, po na ndos të gjithve, po me mësimet që marrim në platformë, vërtet kemi marrë forcë dhe më shumë i them, po vetes time, bravo, bravo Shkëndi. Edhe unë tani shumë herë i them po vetes time, ndonjëherë, ndonjë rast, kështu emocionalisht rëmbem dhe unë edhe them jo, por ama zemra ime thot po, kështu që ndonjëherë na bëjnë kurthe ato emocionet ne, për kryesisht për njerëzit e afërt, ajo ndodhse, për njerëzit cilët janë pak më lart, pak më ndryshe, po sidomos ata cilët jemi të lidhur emocionalisht. Media thot për shëndetje, Teuta thot sa shumë kam ndryshuar veten dhe nuk jam shprehur. Po, po, e vërtet, Teuta, e vërtet. Të gjithë e kemi ndryshuar veten, të gjithë kemi qenë të stepur, të gjithë e kemi humbur fuqinë, edhe të gjithë në një moment tonin jetësor kemi shkuar aty ku ndoshta themi ne që nuk është dashur të shkojmë, por është dashur faktikisht të shkojmë, ti prekim ato gjërat e errta aty dhe të shohim, të marrim dritën edhe të ngjitemi sipër. Prandaj ka ndodhur gjithçka, kështu që çdo gjë është mirë në këtë aspekt. Dori shumë bukur, po dukesh zemra të dua Marsi zërin shumë të bukur, i dua pa kushte. Faleminderit Diana dhe ne të duam, dhe ti e dashuri. Përshëndetje Antela, përshëndetje të gjithëve të Antela. Faleminderit të gjithëve për komentet e mrekullueshme. Unë do të vazhdoj me materialin cilin e kemi përgatitur, edhe do doja vëmendje, pse jo dhe ta keni ndonjë stilolaps, ndonjë fletore aty pranë, të marrni disa shënime, sepse vërtet sot do ndaj gjëra shumë të fuqishme, gjëra të cilat e kanë vërtetësinë tek ajo se çfarë ka ndryshuar në jetën tonë, në jetën e gjithë familjes, sa jem power, mirë vetë. Të gjithë kemi pasur përvoja ku kemi folur sinqerisht për ndjenjat dhe nevojat tona dhe është gjykuar ose hedhur poshtë ose edhe më keq ka rezultuar pa mbështetje ajo se çfarë ne kemi thënë. Kjo faktikisht ndodh po them, si në familje, si në shoqëri, si në një ambient të punës, pra ndodh ku ne flasim diçka në lidhje me ndjenjat tona, apo me për nevojat tona cilat i kemi aktualisht, edhe nga pala tjetër, ne kemi marrë gjykime, apo dhe ka ndodhur dhe kemi marrë dashuri, jo domosdoshmërisht jemi gjykuar, por në pjesën më të madhe të rasteve, unë këtë kam dhe eksperiencë nga puna që bëj me njerëzit në I Empower, pjesa më e madhe e kanë gjithë ngërçin, e kanë se s'kam fuqi për ta përballuar një situatë negative, s'kam fuqi për ta përballuar njerëz negativ, njerëz toksik këtu, njerëz toksik atje. Po, është e vërtetë. Sepse ne, si që një njerëzori jemi shumë brishta dhe ne të gjithë kohës kemi tendencë për t'i treguar gjërat, kemi tendencë për të thënë gjëra me gjithë zemër, edhe pa menduar se personi i cili është duke të dëgjuar, vërtet ndoshta nuk i intereson ajo që ti po thua. Por, kjo nuk do të thotë se ti, duke parë reagimin e atij personi i cili të gjykon, ose nuk të mbështet, nuk duhet domosdoshmërisht që ti të biesh, pra të biesh, të bjeri vetë besimi, edhe të stepesh, edhe ta mbyllësh veten, ta bllokosh veten, sa që të thuash që, okej, okay, unë nuk them asnjë gjë. Unë nuk i tregoj ndjenjat e mia, unë nuk them se çfarë nevoja kam unë aktualisht, sepse unë e di, sepse ti automatikisht e krijon në ndjenjën tënde një programim negativ dhe kjo do bën pastaj që ti të mos kesh guxim për të shprehur haptazi, të mos kesh guxim për ndar mendimin tënd me të tjerët, mos kesh guxim për ndar ndjenjat e tua me të tjerët, sepse gjatë gjithë kohës do të kesh atë frikën se mos do gjykohesh. Dhe kjo çfarë bën? Kjo krijon atë të cilën brenda vetes tonë e quajmë mbyllje në vetvete ose humbje vetbesimi. Dhe pastaj shikojmë se ne na ka shteruar fuqia, sepse nëse kjo bëhet në baza të rregullta një herë, dy herë, tre herë, atëherë ajo bëhet pjesë e jona. Dhe në momentin që ajo bëhet pjesë e jona, pastaj automatikisht ne ndihemi si të pafuqishëm. Ndihemi të pafuqishëm për të përballuar për të përballur me njerëzit, ndihemi të pa fuqishëm për të përballuar situata, edhe pastaj kjo çon atje ku ne gjithmonë persona të cilët duan të dalin nga kjo situatë, atëherë ato persona kërkojnë ndihmë, kërkojnë suport, kërkojnë të mësojnë, kërkojnë qoftë edhe një libër, mjafton që të nxjerrin nga situata në të cilën ato janë. Edhe ajo ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e jetës time, e jetës së Marsidës, e jetës së Mimozës, themeluesës sa i empowerit, sepse ajo ka filluar
nga një humbje vetë besimi, dhe ajo e ka bërë që duke kërkuar, duke e marë mësime, trajnime, punime, duke shkuar seminare, webinare, gjithë shka që ka bërë, ajo pake nga pake ka rifituar forcën dhe ka filluar të bëhet e vetëdijshme që forca e saj është e bazuar brenda shpirtit të saj dhe brenda programimit që ajo i ka bërë vetes së saj duke u referuar gjithë materialeve dhe investimit që ka bërë tek vetja. Është shumë e rëndësishme, prandaj edhe u zgjata pak te kjo pjesë sepse është vërtet shumë e rëndësishme mënyra se si ti e programon veten tënde që të mos kesh më atë kufizimin, të mos kesh më atë bllokimin edhe të mos thuar dhe mos fajsor që unë s'kam fort për ta përballuar këtë, unë s'mundem të përballem me njerëz të familjes, unë përballem me njerëz negativ, sepse ne jemi njerëz të cilët kemi tendencën gjithkohës të drejtohemi nga të tjerët. Kemi tendencën gjithkohës të fajsojmë të tjerët. Kemi tendencën gjithkohës të themi ma ka fajn situatë, ma ka fajn ky person, ma ka fajn x gjë. Por faktikisht nuk është asnjë gjë tjetër, por është i gjithë mënyra se si ti e ke trajtuar veten tënde. Kjo është pra, brenda gjithë secilit prej nesh është një rezervë shumë e madhe fuqie personale dhe forcë e brendshme. Megjithatë, ky burim drite është shumë i vështirë për të përdorur momentet ku ne përballemi me një situatë, me një pengesë, me një fatkeqësi, sfidë apo çfarë do të thotë. Nëse jeni duke kaluar në një kohë të vështirë, ja se si do të zhytemi në rezervat tuaja të brendshme, ajo rezerva e madhe e fuqisë që sapo thash, e brendshme e forcës dhe do t'ju tregojmë se si ju të merrni fuqinë për të marrë çdo gjë që ju vjen, çdo situatë që ju hedh jeta, për ta marrë sa më seriozisht edhe për ta përballuar me fuqinë e duhur. Pika numër 1 është mos harroni se zotëroni një super fuqi dhe forcë të brendshme. Pra kjo është shumë e rëndësishme të theksohet, sepse shpeshherë ne njerëzit harrojmë, ne shpesh harrojmë se marrim frymë. Po, është e vërtet. Ne shpesh mendojmë, e konsiderojmë frymarrjen si diçka normale, po them, por dhe si diçka që e kemi dhe hajt. Askush nuk thehet njërë dhe thot, ok, unë tani jam duke marrë frymë shumë normalisht, unë jam e fokusuar tërsisht të ky trajnim, mirë po nëse unë qëndroj për një sekundë dhe bëj një frymarrje, automatikisht unë kuptoj që, o, zot, unë s'kisha marrë frymë dhe një tani normal, unë kisha marrë frymë sa për të mbijetuar. Pra na e shumë e rëndësishme të jemi të vetëdijshëm dhe të kuptojmë që kemi shumë gjëra dhe me gjitha kemi zotrojmë një forcë dhe një fuqi të brendshme të jashtëzakonshme. Duhet ta kujtojmë çdo ditë vetes tonë. Edhe kjo forcë dhe fuqi vjen nga shumë gjëra. Kur bota na tërheq zvarr, është e vështirë të gjejmë forcën tonë të brendshme për të vazhduar. Mund të ndihemi të stresuar, të turullosur, duke pyetur veten se si ta përballoj këtë moment të kësaj situate në të cilën jeta po më tund. Që gjithë kohës në shojmë njerëz, shojmë dhe artikuj të ndryshëm, të cilët ankohen për efektet të stresit. Pra shumë njerëz të cilët përballen me një situatë si duhet negative, kushe ka mikrofonin hapur se nuk jam duke e parë, të doja mirë kuptimin tuaj, ta mbyllit. Ora, se më të Të adete të lutë mikrofonin të mos ju marim kohon të tjerve të cilët duan të dëgjojnë të trajnim. Dhe po thoja, ne shohim shumë artikuj të flasin shumë për stres. Dhe ta largoj personin i cili. Bëhet stres pak blok momentalisht. Se vetë zonja nuk është prezente. Po, më duket se e largova.
sepse unë s'mund t'i marrë kohën personave cilët janë të disponushëm të na dëgjojnë edhe kanë gjithë përkushtimin edhe fokusin këtu dhe jam shumë falënderuese për gjithë. Pra, po doja, ne shohim gjatë gjithë kohës njerëz të cilët vuajnë nga stresi, ne shohim gjatë gjithë kohës njerëz të cilët janë shumë të lidhur me mënyrën se si stresi ndikon jetën e tyre. Gjithashtu shohim dhe shumë artikuj të cilat flasin për stresin. Mirë po, të gjitha këto përkufizojnë stresin si diçka negative. Okej, stresi, nëse e marrim si term të shkëputur, stresi është negativ. Sepse ti t'i jep atë gjendje të cilën ti nuk do që ta kesh. Është një gjendje e cila të merë pjesën më të madhe të energjisë, të kohës, të shpeshërve dhe fuqinë të ndë ta merë, ta zve. Por, jo të mos doshmërisht është i keqë. Nga studimet e fundit që janë kryer, kanë dalë në përfundimin se stresi nuk është i keqë. Por çfarë është e keqe? Është mënyra se si ne shikojmë stresin. Është mënyra se si aq shumë frikshëm ne e përkufizojmë stresin. Pra, duke e ditur se stresi e rrit presionin e gjakut, dëmton shëndetin tonë dhe na bën të ndihemi të tmerrshëm, këto janë ato simptomat, të cilat çdo kush prej nesh i di, atëherë ne në këtë rast krijojmë një imazh shumë të frikshëm për stresin, edhe kjo çfarë bën? Kjo bën që stresi direkt ta ketë ndikimin negativ ashtu siç ne e shohim, ta ketë direkt negativ ndikimin tek ne. Dhe ky është një nga faktorët i cili e merr fuqinë tonë. Është një nga faktorët i cili e ul shumë nivelin e energjisë tonë. Atë fuqinë dhe forcën e brendshme që ne kemi e ul deri në nivelin e fundit. Pse? Sepse ne jemi të predispozuar ta shohim stresin si armikun tonë më të madh. Nëse ne e shohim në një formë tjetër, po them, nëse do e shohim në një formë, po them, disi më ta pranojmë. Ta pranojmë. Situata negative ka, njerëz negative, negativ ka. Stresi do të jetë prezent në jetën tonë. Në një formë apo në një formë tjetër, pa rëndësi ka, do të jetë. Nëse ne e shohim në këtë formë, kaq kështu sa që thash unë, kaq lehtë, edhe stresi nuk do të ketë shumë dikim të rënd në jetën dhe shëndetin tonë. Prandaj, nuk po them se është aq e lehtë ta ndryshosh këndvështrimin për stresin, por ama, nëse fillojmë gradualisht, idet tona për stresin ti ndryshojmë, dhe ta përdorim atë si një formë ose si një mundësi për ndryshim, atëherë nuk do të ketë stres të mjaftueshëm që ne të ndihemi keq. Pra ai stres i cili do akumulohet tek ne do të ketë një ndikim shumë të vogël te ne dhe nëse ne e përdorim si një mundësi për të ndryshuar, për të hedhur hapa më sipër, atëherë pra kur them stresi them ky stres ka ardhur nga një situatë negative. Nga një situatë cilën jeta të ka përplasur dhe ti do duhet ta kalosh. Po nëse ti e kalon me stres, ti jo vetëm që s'do ta kalosh, por veten do ta smurësh, po situatën tënde do e përkeqësosh dhe absolutisht asnjë gjë nuk do të zgjidhësh. Por nëse ti e shikon stresin si një shkallë tek i cili duhet të shkelësh me patjetër, sepse duhet të shkelësh aty për të ngjitur pak më sipër, atëherë jeta do të bëhet më lehtë. Prandaj shikojeni jetën edhe shikojeni situatat negative, cilat ju vinë, ashtuara negative, apo dhe sfidat, apo dhe fatkeqësitë, sepse situata ngjarje ka nga më të ndryshmet në jetën tonë, se derisa jemi njerëz gjallë, do i kemi të gjitha, por në momentin që ne shikojmë pak më me sy të tmerrshëm, atëherë do të ketë një ndikim shumë të vogël dhe nëse e shohim si një shkallë për të ngjitur, atëherë do të ketë ndikim shumë normal tek ne. Madje do të ketë ndikim pozitiv. Provojeni, sepse vërtet është shumë e fuqishme. Mënyra se si ne, perceptimi jonë se si ne shikojmë stresin dhe çdo situatë që na vjen. Sorry. Po? Mund të them edhe unë një koment se ti e the shumë bukur, edhe unë nëse më lejohet ta marr fjalën. Po. Do ta vazhdoj aty ku ti e le. Sepse në vërtet,
Globalisht në stresin e quajmë si sëmundja e shekullit, ose si ai fenomeni që e ul masivisht produktivitetin të onë dhe ti e the shumë bukur. Nëse a lëmë në dorë gjithçka stresit, ai vjedh çdo gjë tek ne, energji mendore, emocionale, fizike dhe gjithçka. Tani, edhe, në ka diçka më shumë se çdo gjë tjetër në të jetë, pra stresi e ul produktivitetin tonë në një shkallë shumë të lartë. Mua praktikisht nga gjithë të vite studimi, reflektimi, mësimi nga Ion Power, e kam kuptuar, më është dashur kaq vite jetë, e kam kuptuar që stresi në të vërtet është një reagim i brendshëm. Ti e ke shumë bukur, dhe më thënë, varet se si ti reagon ndaj situatave, çfarë shkallë të energjisë nervore, mendore, emocionale ti vendos. Pra kjo ka të bëjë me me ato pikërisht me mënyrën se si reagon, me mënyrën se si përballeni. E thë ndryshe, në terma të përgjithshme, stresi në vetvete është thjesht një shqetësim. Kur ti e shqetëson veten në atë shkallë, kur njeriu rresh se qen një qetë, si ta them ndryshe. Dhe nuk është, jo vetëm që nuk është një faktor i jashtëm, sepse jeta në përditshmërinë e saj është shumë dinamike dhe ka gjëra gjithmonë surpriza, të këndshme ose jo, ka situata të paparashikuara. Dhe mënyra se si ti e përballesh dhe se si reagon, përgjegjësia që ti i vendos ta caktosh përballë një situate, kjo të bën ta përjetosh me stres. Ne na ndodh që jo vetëm në raport me veten, por edhe familjarët tanë edhe në punë, në momentin që ne jemi, domethënë reagimet tona janë të nxituara, janë të pakontrolluara, janë të ekzagjeruara, ose në kontrast me atë që ne realisht po na ndodh, ajo shkakton turbulenca të forta emocionale. Por kjo gjë vjen me një shkallë maturimi edhe vetëdijsinë dhe praktike që vjen duke e trajnuar fuqishëm veten në nivel intelektual, në mënyrë se si përpunon informacionet dhe atë në nivel emocional. Se në vetvete ne pse stresohemi? Është shumë e thjeshtë. Ne stresohemi sepse pritshmëritë tona nuk na dalin, pra pritshmëritë në jetën reale, nga situatat caktuara nuk janë ato pritshmëri që ne kemi kërkuar së brendshmi. Pra kisha vetëm dy fjalë, domethënë ne duhet të kuptojmë në momentin që kuptojmë jemi të vetëdijshëm që stresi është një gjenerator i brendshëm, pra prodhohet nga ne. Nuk ka të bëjë me, është nuk është faktor i jashtëm. Domethënë në momentin që ne e kuptojmë këtë lloj shkaktari që është gjenerohet brenda, ne kemi më të thjesht për ta menaxhuar, për të kontrolluar, edhe për ta menaxhuar. Nuk lirohemi dot nga stresi, dhe sidomos me dinamikat e jetës sonë, tu në Shqipëri ma çdo një Kosovë. Po kur ti mëson se çfarë është, si ta menaxhosh, dhe si ta kthesh atë në një stres pozitiv konstant, por jo në një stres negativ kronik, jeta bëhet më e thjeshtë. Ndjesë se të mora kohë. Jo, absolutisht. Faleminderit, ishte shumë e vlefshme mendimi jot në këtë rast, Marsi. Pika tjetër që do të trajtojmë tek si të gjeni forcën tuaj është të praktikoni vetë dëmshurinë. Çfarë do të thotë të praktikoni vetë dëmshurinë? Nëse një mik i juaj po kaloi një kohë të vështirë, çfarë do t'i thoshit atij? Shanset janë që ju do t'i inkurajoni atë që të kujdesej për veten e vet. Ndoshta ju mund t'i ofroni t'i gatuanit një vakt, apo t'i kujdeseni për diçka për të. Me dhe atë, kur bëhet fjalë për kujdesin për veten, shumë prej nesh nuk e tregojnë të njëjtën mirësjellje. Është e rëndësishme që kur kaloni në kohë vështira, të gjeni momente për të qenë të ndërgjeshëm dhe për të ushqyer veten dhe për të praktikuar dëmshurinë për veten. Kjo nuk do të thotë të biesh në varësi. Varësi të cilat do të bëjnë të shmangësh emocionet apo dhe situatat e dhimbshme. Ne nuk mund ta lëmë punën për një ditë se u bë ajo ditë stresuese. Por mund të bëjmë një pushim, disa minuta me veten tonë, për të freskuar, për të rilidhur me atë zemrën tonë të pastër, sepse gjithë e kemi zemrën tonë të pastër, gjithë e kemi atë shpirtin bujar, të dashur, mirë po e humbasim lidhjen shpeshherë. Kjo mund të nënkuptoj gjetjen e momenteve të ndërgjeshme, si për shembull kur jeni në makinë duke dëgjuar muzikë emocionuese. Ose për shembull kur shkoni në një kafene, shihoni një filxhan kafe, ose mund të nënkuptoj kur lexoni një libër, ose kur dëgjoni një podcast, ose kur dëgjoni një webinar, siç është webinari tani. Apo dhe format të tjera cilat mund të bëni ju për të lidhur me veten.
por është e rëndësishme që të kujdeseni për veten edhe të lidheni me atë rendin tuaj, duke e patur gjithkohës fokusin për të rritur vetbesimin, duke pasur gjithkohës fokusin që jo vetëm të ndjeni, jo të ndjeni mëshirë, të mos e ngatrojmë vetë dëmshurin me mëshirën, jo të ndjeni mëshirë për veten tuaj, në asnjë lloj forme, por të ndjeni vetë dëmshuri që të shtypë për të kujdesur maksimalisht për veten tuaj, sepse duke u kujdesur ju për veten, filloni dhe krijoni vetbesim, filloni dhe e rimerni fuqit, filloni dhe i thoni vetes që po, unë vlej, unë mund ta bëj, unë jam i aftë të përballem, unë jam në gjendje t'i dal Zot kësaj situate, e kështu me radhë. Pra gjeni momente të vogla gjatë ditës suaj për të riqëndruar me veten dhe për të lidhur me forcën, me atë depozitën e forcës dhe fuqisë që unë thash më sipër, sepse ajo është pikërisht vendi ku ju duhet të shkoni në momentet caktuara të ditës, por me pa tjetër e keni të shkoni çdo ditë. Çdo ditë. Gjithashtu, gjeni momente ku do të shkoni për të eksploruar dhe për të përjetuar emocionet tuaja, sepse siç tha më sipër, siç tha Diana, unë i kam shtypur emocionet e mia, apo Teuta që tha e kam ndrydhur veten, po është e vërtet. Ne historikisht e kemi ndrydhur veten, sepse ka qenë ajo frika që e përmenda më sipër, frika nga kritika. Ne kemi frikë të qajmë, nëse ne kemi diçka, ne nuk qajmë. Pse të mos qajmë? Ashtu si që qeshim me diçka që na bën për qeshur, nëse ndihim diçka brenda vetes, le të qajmë, është shumë normale. Shpesh herë bashorti tim i them se nëse unë kam një situatë, unë jam tip i ndjeshëm, pra qaj shumë shpejt. Qaj e nxjerr atë që kam për të nxjerr dhe okay, lirohem. Ndërsa bashorti im shpesh më thotë, të lum ty thotë, ke një tip thotë shumë të mirë që qan. Unë nuk qaj dot thotë. Kam shumë kohë pa qar. Por nëse ti ke një emocion, sepse ti nëse ke thënë jo vetes, aty është krijuar një mal i madh me jo, edhe është krijuar një gjendje pasigurie dhe një gjendje keqardhje për veten, saqë ti edhe kur do që ta nxjerrësh atë gjendje, ti nuk e bën, ti nuk qan. Ose është si programimi dori që burrat nuk duhet qajn. Janë po janë marrë nga familja, janë pikërisht. Kjo është programim shumë i vjetër, prandaj thash ne e kemi mbyllur veten historikisht. Gjithkohës duhet kemi që të rifitojmë fuqinë tonë, duhet kemi në monitorim mendimet tona. Pra të ekzaminojmë modelet e të menduarit jo të mirë. Kryesisht aty do të fokusohemi. Se mënyra e menduarit, nëse ti mendon në mënyrë të mirë, mendimet të mira është okay. Por ekzaminimi do të bëhet vetëm te modelet e menduarit negativ, sepse në momentin që ti fillon i shikon mendimet, të cilat janë mendime jo të mira ose ta su them mendimet pafuqishme. Mendimet negative janë mendimet pafuqishme, janë mendimet cilat ju ta marrin energjinë. A ka ndodhur ndonjëherë kur gjatë gjithë ditës ti ke pas një mendim apo dy apo pesë mendime negative për dikë? Nuk ka rëndësi. Mendim negativ s'ka qenë mendim i mirë. Dhe çfarë ka ndodhur me trupin tënd? Nëse e keni vrejtur këtë pjesë, unë po them personalisht, shembulli i cili po ju flet, e kam vrejtur, e kam testuar, e kam ekzaminuar mendimet, edhe kam vrejtur që atë ditë kur unë kam pas mendime negative në mendjen time, unë nuk kam pas fuqi. Unë kam qenë totalisht e lodhur, trupi shumë i lodhur. Pse? Sepse ato mendime negative e marrin fuqin tonë. Por çfarë ndodh? Momentin që janë mendimet negative prezente në mendjen tonë dhe na e marrin gjithë fuqin, gjithë fokusin, gjithë energjin, atëherë këtu hynë në fuqi materialet dhe mësimet cilat ne i mësojmë. Unë, para 3 vitesh e gjysë, kur si shafut në I Am Power, unë nuk i menaxhoja dot mendimet. Më vini mendime negative dhe nuk dija nga ta ktheja kokën, në cilin drejtim ta ktheja dhe se si të veproja. Ama në momenti që unë kërkova dhe mora mësime, mësova teknika, mora ushtrime, cilat i praktikoj dhe i kam me sytë mbyllur, i bëj automatikisht, sepse ja bërë pjesë e imja tashmë, momentin që unë
fillova të futem në IEmpower dhe t'i marr trajnimet, t'i përpi trajnimet, cilat Mimoza i ka hedhur në IEmpower, aty fillova që unë t'i menaxhoj mendimet e mia. Aty fillova t'i menaxhoj. Aty kuptova se si menaxhoj mendimet. Aty kuptova se si ti ekzaminoj dhe se si ti ndaj ky mendim. Nuk më duhet, shkon këtej. Ky mendim më duhet, do e mbaj, se do më shërbej. Pra, kjo ka qenë forma e cila ka ndryshuar dhe ka rikthyer fuqin tek Dori. Ka rikthyer fuqin tek Marsi. Ka rikthyer fuqin tek shumë persona të cilët janë pjesa e Empower. Sepse ato trajnime të cilat ju i merrni në dorën tuaj, ato nuk janë trajnime. Ato nuk janë thjesht shkronja. Ato janë arë, ato janë vlerë. Ato janë energji, ato janë ajo është gjithë fokusi dhe gjithë energjia e pastër e Mimozës, që gjatë kohës që i ka përkthyer ato, e ka përcjellë dhe energjinë e saj përmes shkronjave, dhe gjithë energjia e saj ndikon tek ju. Kjo është shumë e fuqishme, këto janë gjëra të cilat ne i themi kryesisht me personat kur komunikojmë individualisht. Por unë sot zgjodha ta ndaj me gjithë ju se si ndikojnë mësimet dhe si ndikon qoftë një libër, çfarë do qoftë ai. Ai libër brenda ka energjinë e personit. Nëse e ka shkruar një person i cili nuk është i përshtatshëm, atë energji do të marrësh dhe ti. Nëse ka shkruar një person i cili është person vërtet me energji shumë të mirë, atë energji do të marrësh dhe ti të personit. Kështu që ato të gjithë personat të cilët futen në IEmpower, futen në këtë lloj rrugëtimi, të gjithë ato marrin energjinë e pastër e vlefshme të Mimozës. Edhe kjo i bën pastaj ato persona që të ndodh ndryshimi një lloj siç ka ndodhur me Mimozën. Sepse kur flasim me njerëzit ton, pasi kanë bërë disa trajnime dhe kanë filluar të ndryshojnë, thonë gjatë gjithë kohës, unë fillova të ndryshoj, unë kam pasur situatën si Mimoza fillova të ndryshoj, edhe unë kam qenë një rast i tillë. Unë fillova të ndryshoj sepse unë fillova të ndjek hapat që kanë ndjekur Mimoza, i ndoqa, i zbatova dhe ndryshova. Kështu funksionojnë trajnime, shumë funksionon ringritja e fuqisë. Duke programuar ti në ndije, por në ndije s'mund ta programosh, ti është duke të njërë, okej, unë po rrita një këtu, do vegjetoj nja dy ditë edhe të shofë nëse do ke mendime të mira. Jo, absolutisht. Duke qëndruar në vend nuk bëhet gjë. Bëhet duke e programuar në ndije me mësime të fuqishme, me trajnime të fuqishme. Se trajnime ka pa fund, po duhet të zgjedhësh të duhurat. Kur zgjedh të duhurat, atëherë ke edhe ndryshimin e duhur në veten tënde. Dhe pika tjetër, cilën nuk kam zgjedhur, ka qenë, është në rregull të ndihesh jo mirë. Pra ka njerëz të cilët kur kanë një situatë ose kur kanë një gjendje me veten e tyre që ndihen jo mirë, e fajsojnë veten. Gjëja e parë që bëjnë, unë nuk ndje mirë, çfarë kam, po, i kap angthi, filloj friksoj, filloj fajsoj vete, filloj madhi dhe shaj vete. Shaj njerëzit, shaj gjithë shka. Është okej të ndjesh jo mirë. Ka situata cilat nuk do ndjemi, nuk mund qeshim. Ka situata cilat edhe duhet t'i përjetojmë. Ato momentet kur ndjemi jo mirë, si me veten, si me njerëzit, është shumë normale. Prandaj mos e fajsoni veten, mos u ndjeni sikur ju ka ndodhur diçka e keqe dhe tani do dili kur më nga kjo vorbull. Absolutisht. Por një truk i shkurtër, cilin do e them për ta bërë këtë situatë që të kthehet nga të ndihesh keq se ndihesh keq, të ndihesh mirë se ndihesh keq. Pra, momentin që ti fillon dhe ndihesh jo mirë, gjëja parë, eksperiencë personale, është që unë them, pambarim, deri sa të mbaroj vetë, them, faleminderit Zot për gjithë shka që kam. Dhe sa herë them faleminderit Zot për gjithë shka që kam, shikoj lartë, buzqesh, edhe sa herë them, aq herë vedisojmë që, unë kam duar, unë kam këmbë, unë kam organet shëndetshme, unë nuk voj nga asnjë gjë, unë kam një trup shëndetshëm. Dhe kështu fillon ai vetëdijesimi dhe kështu fillon pas disa minutash, kur ti e ke thënë faleminderit Zot, atëherë ti fillon dhe ndjen një lehtësim shumë të madh në trupin tënd. Kjo është personale. E aplikoj unë këtë. Por, nëse doni që ta aplikoni, aplikojeni dhe do të shikoni rezultate shumë të mirë. Për këtë ju garantoj. Tani,
Një pjesë tjetër janë emocionet tona, të cilat ne përpiqemi gjatë gjithë kohës që t'u vëmë një portë ndarëse emocioneve nga mendimet. Një mendim, nëse vjen një mendim jo i përshtatshëm, i cili ta merr fuqinë ty dhe ti s'ke më fuqi për të përballuar situatën, ai mendim nëse mbahet për shumë gjatë ai do të krijojë emocion. Dhe ai emocion pastaj do ta thithë gjithë energjinë tënde. Është shumë e rëndësishme që ta hapni derën midis mendimit dhe emocionit. Pra, ti shkrini ti bëni një, sepse ti thua, ok, unë kam një mendim të frikshëm për momentin, dhe në të njëjtën kohë ti ndjen pasiguri, ke një ndjenjë të mirë. Dhe automatikisht ti do fillosh, ka ndodhur, më ka ndodhur dhe mua, apo ka ndodhur shumë njerëz, sepse e flas nga eksperjenca me njerëzit me cilët punojmë. Njerëzit thonë, nuk e di nëse do t'ja dal, nuk e di nëse mund ta bëj, nuk e di se kështu, dhe fillojnë dridhen. Në këtë moment, kur ti e hap derën e mendimit dhe ndjenjës, atëherë filloj të thuaj me zë. Unë mundem. Dhe nëse ti e ripërsërit disa herë, unë mundem, automatikisht emocioni dhe mendimi negativ do të shkrihet. Sepse ti, kur thua unë mundem, tregon që ti mundesh të përballosh situatën, ti mundesh që të kesh fuqi që të përballosh gjithçka, emocionet, ndjenjat, situatat, tragjedit, sfidat nga më të ndryshme, ti mundesh. Por gjithmonë, fuqia për të marrë me situatat gjendet brenda secilit prej nesh. Atëherë shkoni tek ajo fuqi. Si të shkoni tek ajo fuqi? Unë e thash pak më herët, një pika kryesore janë mënyra se si ne e trajnoj veten tonë, mësimet. Mësimet janë bazë. Kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet edhe të zbatohet, sepse ne mund të flasim gjithë ditën, mund të flasim për një javë, por ama në fund ditës nëse ne nuk i bëjmë ato që themi, është e kotë. Nëse ne flasim për diçka dhe nëse unë flas dhe ju thoni që dua këto materiale, po them, nëse Mimoza flet dhe unë e shikoj dhe them, për çaj dua këto, për çaj me ju këto, ose unë e di këtë. Në momentin që unë e di dhe nuk e kam zbatuar, unë nuk e di. Në momentin që unë e di dhe kam zbatuar dhe shikoj të implementuar në jetën time, edhe shikoj ndryshim tek jeta ime, nga ajo se çfarë kam qenë dhe çfarë jam, atëherë tregon që unë e di, por asnjëherë nuk do të themi unë e di këtë. Ne gjithmonë kemi gjëra për të mësuar gjithë jetën tonë. Prandaj investimi më i mrekullueshëm është kur ne investojmë këtu. Kjo është koka jonë, truri jonë. Është pika kryesore e cila drejton dhe trupin. Nëse ke fut mendimet mira këtu, nëse ke fut informacionet e dura, nëse ke fut trajnimet e dura, atëherë ke shumë më të lehtë për ta përballuar jetën. Kështu që bëni gjërat cilat vërtet ju sjellin rezultate në jetën tuaj dhe mos investoni një laçe, se ka njerëz me cilët na kanë ardhur na jem power, unë nuk mundem ta bëj dot këtë gjë sepse s'kam fuqi, kam marr ilaçe për ankth, kam marr ilaçe për depresion, dhe kur është analizuar gjendja e personit, nuk ka qenë absolutisht për ilaçe. Po thjesht ka pas nevojë për disa pika ku të kapet, cilat i ka gjetur na jem power në trajnimet që Mimoza ka ndarë, dhe ka gjetur veten aty shumë mirë dhe ka bashkëjetuar me ato trajnime, edhe ka gjetur vërtet veten ashtu siç ai ka qenë. Sepse ne s'mund ta gjejmë asnjëherë kushtullimin në ilaçe. Marsila Toptani, fjala për ty. Faleminderit që më dëgjuat. Po. Dorina Knaqe, në fakt unë e di që s'do ta mjaftonte asnata për të vazhduar, se vërtet kemi shumë boshën. Unë jam frymzuar nga mësimet në I Am Power, edhe nga një libër përveç Dëllim, që po e lexoj së fundmi, edhe kam evidentuar, dëgjohen Dorin? Po, dëgjohen shumë mirë, Marsida. Kam evidentuar, të më thënë, sepse ne sot përflasim për forcën, se si ta kemi ato aktive. Përflasim dhe gjitha për forcën e karakterit dhe personalitetit tonë. Edhe do hetë dritë sot, do të thënë, disa tipare dhe shenja, oj që
si ta dalojmë ne që jemi që po rritemi ose po bëhemi më të fortë dhe një person më i mirë nga ç'ishim dje. Tani, shenja e parë nga e cila duhet të reflektojmë gjithë secili është të kuptuarit të ndryshimit. Nëse ne dalojmë në vetë vete që krahësuar vetëni me 6 muaj më përpara, me 1 vit më përpara, ne kemi ndryshuar në anën pozitive, kjo është shenja jonë e parë e rritjes. Nëse ka një tregues real për të parë se sa jemi rritur, gjithë secili nga ne, duke nisur nga unë dhe të gjithë pjesëmarrësit, është ndryshimi, pra sa ne në vetë vete kemi ndryshuar dhe pranojmë ndryshimin. Sepse dhe koncepti, edhe në femejt e nivellit parë në Iron Power, se në shkurtimisht do flasim në pas, sepse unë shoh që këtu në audiencë ka edhe persona që nuk janë anëtarë, mësimi numër një është aftësia që ne duhet të zhvillojmë brenda vetes për të ndryshuar dhe për të pranuar ndryshimin. Njerëzit që i friksohen ndryshimit nuk rriten dot, sepse tentojnë të mos ndryshojnë realitetin e tyre, së pari të brendshëm, normalisht atë të jashtëm. Pra, tentojnë të mos rritan, tentojnë të bëjnë të njëta gjëra, të jenë viktima të njëtave zakone dhe shprehi ditore. Ata që e përqafojnë ndryshimin, me të gjithë të papriturat e saj, kanë gjasa që të rritan. Pra, nëse do bëjmë një inventarizim për të parë, se sa jeni rritur nga muaj në muaj, nga viti në vit, duhet të bëjmë një inventar të brendshëm të ndryshimit. A kemi ndryshuar diçka së fundmi në jetën tonë dhe në të gjitha sferat dhe aspektet tona jetësore, sepse nëse ka diçka që Iron Power të siguron 1000000%, është pikërisht ndryshimi. Iron Power nuk e dëshiron dembelizmin, është armiku i dembelizmit, është fuqizon ndryshimin edhe të përkrahet drejt një tuneli të ri jetë. Pra, nëse gjërat nuk kanë ndryshuar, është gati të bëjmë diçka ndryshe tani, sepse vetëm e tashmja ekziston. Tjetër, kush është një tipar dallues që ne duhet ta kemi në veten tonë për të parë nëse kemi ndryshuar? Nëse në seminarin e fundit, jo të fundit, më ka qenë i fundit në Tiranë, për Tiranën, më ka impresionuar shumë, sepse për fat atë ditë vigjëronte dhe Avniu, Mimoza ose Popo dhe Avniu, edhe në hol teksa ishin duke pritur njerëzit, një mesazh që më impresionoi dhe më goditi shumë teksa Avniu, përshëndeste dhe mirëpriste njerëzit, antarët në seminar, përveç se si e si kalon, okay, edhe i tha, pyetja e parë tha, sa prova, sa sfida këtë kaluar? Më ka mahnitur, sepse nëse ti nuk i kalon sfida edhe sprova, nuk rritesh. Pra, është treguesi i parë i një rritje, pra të kalimi momenteve të vështira, na forcon edhe na rrit. Njerëzit përgjithsisht nuk i duan sprovat, ne kemi njerëz të vetë që janë të karakterizuar si që ceka nga zakonet të vjetra, sepse pririn të jetojnë letë, pra pririn të jetojnë brënda ati komoditeti dhe asaj zone konfore. Nëse synojmë vetësira nga jeta, nuk kemi për të rritur, dhe përballja me sprova dhe sfida, e të kalimi tyre do të na forconte. Kjo ishte tipari i dytë. Tjetër, kush është një tipar tjetër dalues për ta inventarizuar brenda vetes, është të caktosh objektiva të qarta. Edhe ne antarët që jemi tashmë, edhe ata që do të vinë, e kanë në themelin e nivelit të parë, pra on the top, në krye të trajnimeve të para bazike, është përcaktimin qëllimet, janë ato trajnimet 12 javore për të caktuar objektiva të qarta. Kur ne i vendosim vetes objektiva, synime të qarta, dhe serioze, pra jo të lozim me veten tonë dhe jetën tonë, realizimi pikërisht të këtyre synimeve na sjell edhe rritjen. Shumica nga ne nuk kemi dhe synime dhe objektiva të qarta, dhe ne prandaj jemi pjesë më të madhe në konfuzion, jemi të zhgënjur, nuk jemi të kënaqur, sepse nuk e dim se çfarë duam. Por kur ti i nështrosh një mekanizmi ose një sistemi, diesh dhe njohurish, që janë Iron Power, ajo vërtet është si një, sikur gërmon edhe fit edhe nxjerr në sipërfaqe ato që ti do të arrish dhe të realizosh në jetë. Pra, të mos dish të caktosh objektiva edhe të mos vendosh synime është, domethënë, të mos dish se çfarë të presësh nga jeta. Kur këto synime dhe objektiva i kemi të qarta,
do mirë presim që të ndryshim jashtë planeve tona, sepse ne e dim se çfarë bëjmë dhe ku do të shkojmë. Pra, të pasurit një qëllim edhe tek ligji i suksesit në 16 mësime, autori përveç se një hyrje edhe një shpjegim të detajuar se çfarë ai libër është, dhe se sa në të vërtet, dhe unë kam lexuar një kod vajza, dhe të gjithë që po më dëgjoni, që libri është mitra e qytetërimit. Por unë do të thoja që libri, dhe sidomos ligji i suksesit në 16 mësime, është libri që vërtet ta formëson edhe njëherë karakterin, ta forcon. Tani, kush është një tipar tjetër dalluar që e kanë dhe e evidentuar? Ne kemi një shprehje në I Am Power që është ti bësh mesatari e 5 personave që rri. Në ndërkohë, seleksionimi i miqve të vërtet, pra më mirë se të kesh një mik të vërtet dhe besnik sërsa 1 milion edhe të pabes, nuk janë të nevojshëm. Sepse realisht rreth vetes na duhen njerëz inkurajues që na mbështesin, që na nxisin, që na motivojnë. Këto në shoqërinë e përditshme, ato reale që jetojnë janë të pakët, janë si ujet të pakët i themin nga Tirana. Është vështirë të gjendën, por nëse nuk i keni, e keni një mundësi të mirë për të takuar njerëz që janë prosperues dhe që ju fuqizojnë. Dhe është pikërisht e gjithë familja e madhe I Am Power. Tjetër, një shenjë që tregon nëse ti je rritur, lektuar, krahasuar me të dijshmen në muaj apo një vit më përpara, ka të bëjë kur ti kërkon më shumë kur je reflektues dhe të kërkon më shumë paqe me veten. Pra, unë them ke një rritje shpirtërore, kërkon më shumë paqe me veten dhe në raport me të tjerët. Ky është tregues i rritjes së karakterit, pra kur kërkon të jesh mirë kuptueshëm, të jesh empatik, janë këto termat e psikologjisë që ne i hasim. Sepse pjesa dërmuese e njerëzve përreth ne e shikojnë dëndur në botën tonë virtuale, sepse të gjithë jemi të prekur dhe të gjithë jetojmë pjesën më të madhe të ditës tonë në realitetin virtual, por nëse ti e përdor për mirë dhe për të dhënë një mesazh, edhe për të inkurajuar dhe për të influencuar të tjerë, ajo vërtet bëhet një mjet i dobishëm dhe shiqur që është. Po pjesa më e madhe e njerëzve vërdall e përdorin për t'u argëtuar dhe për t'u shpërqendruar, e përdorin le të themi për t'u shmangur problemeve dhe për t'u ngjitur përgjegjësive të tyre. Pra është shumë e rëndësishme, edhe ky tipar, në momentin që ti merresh me kënaqësitë e jashtme dhe superficiale, ti shmangesh rritjes tënde, përgjegjësive të tua, problemet të tua, pra nuk je më në të zgjidhësh gjëra dhe situata. Dhe këto janë pikërisht ata persona që nuk e duan ndryshimin dhe të forcohen për së brendshmi. Tjetër, kush është një tipar dallues, është kur ne fillojmë të mësojmë prej gabimeve. Nuk mund të themi që të mos gabojmë. Edhe teksa, nuk e di, sot, në një moment, më doli një kuot shumë e bukur, kur po shpletoja, historia në vetvete çfarë është? Historia do të thotë historia krijon njerëz të rinj, po me gabime të njëjta, me të njëjtat gabime. Synimi pse evidentoj këtë pjesë, këtë tipar, është se nuk është çështja të mos gabojmë, por çështja është që të pranojmë gabimin, të mësojmë dhe të korrigjojmë gabimin. Edhe këtu në lidhje me gabimet, në lidhje me dështimet, në një mënyrë, do të them, të mahnitshme edhe në një mënyrë praktike, mësohet shumë tek filozofia e të madhit Napoleon Hill, qoftë te ligji i suksesit apo tek mposhtja e djallit. Pra të bësh dallimin midis gabimeve, dështimit përkohshëm dhe fitoreve. Krijon shumë qartësi. Sepse ne edhe dori e cekum më herët, që ne jemi të rrethuar në njerëz që nuk marrin përgjegjësi dhe gjithmonë falësojnë të tjerët për paaftitë e tyre, për dembelizmin dhe dështimin e tyre. Po kur ne mësojmë dhe kuptojmë brenda vetes se askushi nuk është përgjegjës më shumë se sa vetja jonë, për mendimet tona, emocionet tona, veprimet tona, vërtet ti e ke marrë në dorë atë timonin e fortë të jetës pra ti ka drejtë ushtrim. Por dhe kjo vjen me trajnim, vjen me një shkallë pjekurie që vjen në kalimin e moshës, por edhe duke e trajnuar edhe duke e fuqizuar veten me synim. Dhe një tipar tjetër që të diferencon nga të tjerët, për të parë nëse ti vërtet je rritur, është investimi. Në këto, ne në psikologji i hasim vetëdijesimin, vetëvlerësimin, por që vërtet janë karburant, vërtet janë motori që të dërgon të ecësh përpara. Sepse kur të kesh besim në vetvete, çfarë do të thotë? Është të jesh i gjallë shpirtërisht, pra të kesh një rritje shpirtërore dhe një qasje pozitive ndaj jetës.
Dhe në momentin që ti beson për më të mirën, pra praktika jote është drejt arritjeve, drejt besimeve të reja, drejt gjërave të reja që i ke dhe i pret ato, ti vërtet rregullon jo vetëm të gjitha urën tënde, por edhe emocionet e tua, mendimet e tua dhe veprimet e tua, por bësh edhe një model dhe një shembull pozitiv, influencues dhe suportues edhe për njerëzit që i ke përreth. To, Dori, nuk e di nëse isha i qartë, kam evidentuar si pika praktike edhe disa tregues që nëse ne i inventarizojmë brenda vetes, kuptojmë nëse kemi ndryshuar disi, nëse do duam të ndryshojmë. Po, po shumë e qartë ishte Marsi për mua, por dhe për të tjerët me siguri, sepse mënyra e artikulimi i jot është shumë i bukur edhe shumë i saktë. Faleminderit. Dorin, unë nëse nuk do të kemi komente, ne me të kemi dëshirën e madhe që t'ja jepim fjalën edhe pjesëmarrësve që na dëgjojnë, nëse do duan të komentojnë diçka, të flasin diçka, një impresion si u duk e gjithë biseda. Unë do doja të bëja një pyetje, mund ta bëjmë edhe në formë bisede, sepse ne e njohim produktin që na e transformoi 360 gradë jetën tonë, që është I Am Power. Ne e dim që njerëzit, dhe më thënë, mendimet negative, aty është gjitha, dhe më thënë, se ne kemi psikologji, edhe realisht psikologjia është të studiosh shpirtin tënë, mendimet e tua, sjelljet e tua, emocionet e tua. Tani, edhe nga praktika jonë, shumë vjeçare, me I Am Power, me ata që trokasin për një zgjidhje, pjesa më e madhe kanë bllokime të mëdha mendore edhe ngërçje të fuqishme emocionale. Më shoh këtu që ka njerëz që nuk janë anëtarë dhe nëse dikush mund t'i ketë këto blokada dhe këto sfida emocionale dhe mendore, por do shta heziton edhe të përkoj një zgjidhje, qëfar do t'i sugjeroje praktikisht nga qëfar të fillon dhe do më thëmë, si t'ja t'ja thjeshtë të zëmë se qëfar në vetë vetë është I Am Power. I Am Power është në anglisht, unë jam fuqia. Moza, dhe më të në qënë titull, që kur e ka krijuar dhe ka konceptuar platformën, e ka, dhe më të fletë më shumë emri, pra unë jam fuqia dhe pikërisht është ajo fuqia dhe forca që ne duam të aktivizojmë dhe të gjenerojmë të asë pjesë marë si ta. Qëfar do të këshilloje praktikisht i stikdori, dhe më thëmë, qëfar të bëndë me këtë produkt që është lindi nga një mendje arsimimi edhe sot është një produkt në funksion të njerëzimit. Shumë pyetje bukur, Marsi, edhe ajo se çfarë unë e ndërlidh këtë webinar sot është si të rikthejmë fuqin. Mirë po, ajo se çfarë ne ofrojmë është platforma Unë Jam Fuqia. Nga momenti që ne jemi fuqia, edhe duke ditur se gjithçka është brenda nesh dhe nuk është jashtë, ajo merr bazë nga se çfarë ne i japim trurit ton. Ajo merr bazë nga se çfarë ne e ushqim trurin ton çdo ditë. Edhe persona të cilët vijnë tek ne kur kërkojnë support, gjëja e parë që ne i drejtojmë është që së pari futur në web faqe. Shife web faqen se çfarë është. Për personat, flasë për personat të cilët nuk njohin mimozën, nuk njohin çfarë janë mendimet pozitive, se të gjithashtu kemi qënë. Unë kam qënë që nuk e dija se ekzistonin mendimet, fuqia mendimet pozitive nuk e dija se ka ekzistuar do njerë. Dhe kur jam hasur për herë të parë, aty ju thash, o Zot, u gjithë zgjidhja ime. Kështu që më të do dhe për shumë personat cilët janë këtu. Por gjëja parë që duhet unë të sugjeroj personave, është ajo që mua më është sugjeruar, ajo që mua më është thënë, kur kam pasur këtë lloj situate, këtë lloj ngërçi, këtë lloj pasigurisash, ka qenë trajnimet e nivelit parë në I Am Power. Ato kanë bërë kthesë të madhe në jetën time. Trajnimet e nivelit parë. Kur unë jam futur tek trajnimet e nivelit parë, se mua kur më është shpjeguar, Marsina më është shpjeguar nga ty, po. Pastaj kam filluar mentorimet më vonë me Mimozën, kur më shpjeguar, nëse e mbanë mend, sepse ato kohë ke qenë vetëm ti dhe Mimoza, kur më shpjeguar nga ty në mënyrë të detajuar se çfarë është I Am Power, edhe kisha shumë dëshirë të dëgjoja gjithçka që ti më thoje. Do të thënë momentin kur ne flisim në telefon, e mbaj mend si tani, si episod kam qenë rrugës,
dhe flisnim së bashku dhe të kam thënë, marse të kam spjegu që farë është ta jem power, se dua të ndryshoj situatën time, ndërkoj që situatën ja kështë atreguar mimosës, kur më ke spjeguar, kam qënë gjatë gjithë kohës shumë e apasionuar të dëgjoja se qëfar do më tregoje ti për gjëndjen time, a do më prekje ti të ka jo situata ime, me ato që më thoje, dhe vërtet më prekje, dhe vërtet ka për gjithë gjëndjen time, e cila gjëndja ime e gjëndje shpëtimin të gjitha drejnime cilat më mozë e kisha të nivelli parë. Sepse ti më ke thënë, do ori futu të nivelli parë, mere, shikoje, sepse aty ke gjitha drejnime, do programohesh komplet truri jotë, edhe do fillosh do shikosh ndryshim shumë të mirë të kvetja jote, dhe vërtet ashtu ndodhi, dhe ajo që mua më është sugjeruar ka që nivelli parë. Edhe në momentin që një person të roket të këne, sugjerimi imi parë është nivelli parë. Pra, gjëja parë cilën ti do të bësh me vetën tënde është të hedhësh hapin e parë. Hapi parë është nivelli parë na power. Në nivelin e parë ka pafundësisht ushtrime, teknika, audio, video, video seminare, cilat i ka bërë Mimoza. Çdo gjë e cila është brenda teje dhe prit një përgjigje. Çdo pyetje e cilën ti ja drejton vetes. Edhe nëse ke një situatë i thua vetes, po unë jam i smur tani, po unë kam stres, unë kam mangë, kam depresion, kam këtë, kam atë, smecim punës, smecim biznesit. Gjitha këto pyetje i kam pasur unë dhe gjitha përgjigjet i kam gjetur na I empower. Pra, çdo person i cili ka këto pyetje apo dhe shumë pasigurira të tjera, sugjerimi im është I empower niveli i parë. Starton me hapin e parë. Nëse ti hedh hapin e parë, e sigurt që do e hedhësh dhe tjetrin, dhe tjetrin, dhe tjetrin, dhe kështu do rritesh. Por, Marsita, nëse ka diçka më tepër që ta ndash, sepse unë me që më dhe rastin dhe mundësim për të folur, unë dua të prezentoj dhe ofertat më regullushme që ne kemi bërë për sot që janë 24 orëshe, jo më tepër, dhe janë dy oferta pikërisht për nivelin e parë, dhe kanë një bonus të mrekullueshëm. A kam hapësirë, Marsi? Po, kemi. Okej, faleminderit. Unë po e bëj një pak share se çfarë kemi sot dhe dua të shoh nëse shikoni atë që unë jam duke parë. Pra, sot oferta vlen për 24 orë. Duket fotografia Marsi? Po, është shumë e qartë. Okej, falenderoj. Atëherë, oferta vlen vetëm për 24 orë. Mendorim individual, drejt për drejt me Mimoza Thaçin, personi dhe Mimoza. Sepse shumë më thonë, mendorim individual, më ka pas raste ku më ka thënë, a do i bëj këto seancat në grup? Po jo, është individual. Është Mimoza dhe personi. Pra, mentorimi individual e Mimoza Thaçin 6 mujor. Është në ofertë për 24 orë 997 euro për 6 muaj. Për shumë detaje, mënyra se si bëhet pagesa, me këste, pa këste, këto detaje, personat të cilët do të jenë të interesuar, nëse jeni të interesuar për mentorim direkt me Mimozën, rezervo në numrin e telefonit, shënojeni jeni numrin e telefonit që ta keni, pra ndaj unë po e lë fotografin këtu, që të keni mundësi të arruani numrin e telefonit dhe në shkruani dhe pastaj aty të të japim detaje. Qfarë përfitoni ju me nivelin, me mentorimin individual të Mimozës? Përfitoni nivelin e parë, falas. Nivelin e dytë, falas. Dhe nivelin e tretë, falas. Pra përfitoni 3 nivele në I Empower falas. Që nëse do i merrni më vete, ato kanë një kosto shumë të lartë se sa po merrni zbritjen aktualisht. Pra, vetëm për 997 euro, mentorimi me Mimozën 6 mujor, direkt me Mimozën, ku mund të tregoni të rrëfen Mimozës gjithë shka që keni, dhe Mimoza do t'ju jap orientim të garantuar dhe të sigurt se çfarë do të bëni, është vetëm për 24 orë 997 euro. Gjithë personat cilët janë të interesuar, shënojnë numrin më poshtë 069-68-281, personat që janë jashtë plus 355, edhe shkoni një ofertë mrekullueshme tjetër, cilën unë tashmë do ta nxjerr për ju. Direkt me Mimozën mentorim.
Po, Marci, da. Dori, ma, nëse, unë e ndërpreta pak sepse kam fizerat e le purushave në sfond dhe nuk doja të përpërgoj. Dërsa, oferta tjetër është edhe e njëjta për 24 orë, sepse në oferta 24 orë në i bëjmë kur bëjmë trajnime ose webinare falas ose live, atëherë ka vetëm oferta 24 orëshe. Pas 24 orë nuk janë më këto. Është mentorimi individual me trajnerët e tjerë. Trajner ka pa fund na Empower, cilët kanë dalë, janë trajnerët e bordit drejtues, që është Dori Taçi, personi që është duke folur, Marsida Toptani, kolegja ime Risa Bujari, dhe kolegja tjetër Nerti Lazaranjaku. Por jo vetëm, ne kemi dhe shumë trajnerët e tjerë të cilët janë këtu, si Diana Bellanika, Mary Power, Zenepe, Johona, dhe shumë e shumë personat të tjerë cilët disa për e shtu mund t'i njohin ato personas, po i përmend të gjithë se jemi pa fundet, po të harrojnë do një pastaj, do filloj do më thonë si s'më përmende mua, pëse s'më shaka. Ta bëjmë pak situatën dhe përqeshur. Pra, mentorim individual me gjithë trajnerët e tjerë është mentorim 4 mujor që është vetëm 500 euro dhe fitoni falas nivelin e parë, vetëm sot. Ajo se çfarë do të keni tek niveli parë është që do të keni përgjigje për gjithë pyetjet të cilat i keni në mendjen tuaj edhe tani, sepse unë jam e sigurt që shumë këtu nuk janë antar dhe ato që nuk janë antar me siguri kanë ato pasiguritë tyre se a jam në rrugën e duhur apo bëj zgjedhjen e duhur, a do më shërbej mua kjo. Të gjitha këto pyetje që keni në mendjen tuaj, të gjitha kanë përgjigjen. Jeni duke bërë gjën e duhur dhe këto mësime janë funksionale 100% për njerëzit të cilët e kanë të vendosur që punojnë me veten dhe e kanë të vendosur që duan të ndryshojnë diçka te jeta e tyre. Persona të cilët duan thjesht veten të motivohen, është niveli parë, niveli falas, na je power niveli 0, është Mimoza Thaçi, Facebook, Instagram, është Mimoza Thaçi në YouTube, nëse doni vetëm të qëndroni në pjesën e motivimit, sepse ne shpërndaj motivim jashtëzakonisht shumë, por esenca e gjithçkaje është niveli parë, niveli 2, niveli 3, niveli 4, niveli 5 dhe trajnimet të cilat ne kemi bërë hedh pas here. Ato janë trajnime shumë të fuqishme. Po do thoni ju, po pse me pagesë? Sepse gjërat e çmuara nuk jepen falas. Askush nuk ta jep një çantë me arë dhe thot urdhro merre. Në këtë art që ju do të merrni në duart tuaj për të ndryshuar jetën tuaj, Mimoza Thaçi ka investuar jo vetëm kohën e saj, që koha për çdo njeri është pasuria më e madhe në botë, por ka investuar energji, ka sakrifikuar familjen e saj, nuk e ka dhënë gjithë mbështetjen edhe gjithë prezencën e saj në familjen e saj, vetë për të përkushtuar në të trajnime, që ne t'i kemi t'gatshme, edhe atë artë të cilën Mimoza ka në duar, nuk ka investuar as 500 euro, as 1000 euro, as 2000 euro, por ka investuar plot 200.000 euro në këto trajnime, në 13 vite punë intensive Mimoza Thaçi me vetën e saj. Prandaj, gjërat e vlefshme gjithmonë paguhen. Plus, ligji kompensimit është që sigurisht nëse ti shkon në një dyqan, merë diçka, askush nuk ta jep falas, ti shkon e paguan, duhet t'i japësh pa të marrësh. Pra është ligji kompensimit, duhet t'i japësh diçka që të marrësh diçka në këmbim. Pra, nëse jeni të interesuar për ofertën që thash individual mentorim me Mimoza Thaçin, vetëm 997 euro dhe fitoni 3 nivellet në Empower falas, për pagesë me këste pa këste kontaktoni në inbox se ne aty ju tregojmë gjitha detajet edhe mënyra se si bëhen seancat dhe për ofertë tjetër që është mentorimi individual me trajnerët e tjerë 4 mujor, vetëm 500 euro plus niveli parë falas. Marsida, dëgjohem sepse shoh që një problem me internetin më ka dalë në ekran. Jo, shumë mirë, Dori, shumë mirë. Okej, mrekulli. Pra, nëse jeni të interesuar për ofertat e më poshtme, numrin e keni
plus 355, 698, 201 fotografojeni, ose shkruajeni nëse keni telefonat apo stilolabs, diçka aty afër, shkruajeni dhe na shkruani për këto oferta, sepse për 24 orë janë. Pastaj do të kthehen në çmimet që kanë qenë më herët. Kështu që investimi në vete asnjëherë nuk është i tepërt. Kush investoi në vete, fitoi. A mund të bëj një koment, të lutem? Po, Marsi. Ne prezentuam ofertën më efektive, që vërtet të rriqet masivisht nga audienca dhe nga ndjekësit, dhe ata që vërtet janë serioz dhe duan një ndryshim madhor në jetë. Dhe realisht, domethënë janë vendet shumë të limituara, por nëse dikujt thon po lexoj disa komente këtu. Ideja është, domethënë, edhe çmimi është perceptim, është realitet. Dikush 997 euro, ose kur vjen puna tek pagesa të gjithë dhe ju dhën. Dhe jam lexova një koment që vërtet ju duk si shtrenjt, bla bla bla, ndërkohë që edhe shtrenjtësia është relative. Nëse zotëris, kjo çmim 197 euro do t'i dukej i shtrenjt, dikush është ofruar edhe 5000 euro vërtet për ta ndryshuar dhe për të marrë më të mirën nga vetja dhe nga jeta. Por nuk është, do të thënë, ka I Empower ofron programet e paketa për të gjithë njerëzit, sipas mundësive të gjithëve. Investimi, ama vetëm nëse ekziston dëshira për të ndryshuar, mund të fillojë edhe me 5 euro nga një libër që aty merr shumë zemër dhe merr shumë sime, mund të fillojë edhe nga 150 euro apo nga 20 euro, pra ka shumë mundësira. Duat e them të komendoni nisur dhe nxitur nga një zotëri që ka komentuar. Pra, që është që në raport me vërtetë, shikon, zotëria duhet kuptojë diçka, që kur një produkt, nga një koncept, nga një mendim, investohet e gjithë jeta dhe gjithë mundi, intelektual, shpirtëror, emocional, kohor dhe fizik edhe shumë mund, dhe më thënë, kur fillon nga një bebe dhe ta bësh kaq të madh në funksion të njerëzimit, vërtet që do ta ketë një çmim, se ne që nuk kemi dalë që të kënaqim egon dhe të kënaqim xhepin e tjetrit, ne kemi dalë tu që të kënaqim nevoja dhe t'i përmbushim ato të japim më shumë vlerë nevojave të klientit në raport me ato që ai paguan. Pra unë nuk ka të bëj me çmimin, çmimi nuk është as pak i shtrenjtë, sepse zotëria nëse do donte të blej 1000 euro në telefon e blen për 24 orë. Domethënë, është gjitha tek mendësia, se sa mend dhe dëshirë dhe vullnet dhe iniciativë ke ti për të furnizuar shpirtin tënd dhe për të mësuar dhe për të transformuar. Po, Marsi, sepse ne kemi thënë dhe ky është parimi na Empower që Mimoza ka thënë disa herë, I Empower nuk është për gjithë. Persona të cilët nuk janë gati, po mirë, personi po ri, po dëgjon, më vjen mirë, unë tani e lexova komentin, më vjen mirë që është prezent, sepse kjo është një shenjë respekti për ne, por nëse ti nuk e gjen veten në ato se çfarë ne ofrojmë, edhe në misionin tonë dhe në atë se çfarë ne bëjmë, nëse do të ishe ti, zotri, në një profesion, po them, do të ishe mjek, dhe do duhet që të shkoje gjithë jetën tënde në spital edhe të shërbeje njerëzve aty, a do ta bëje ti falas këtë gjë për gjithë jetën tënde? Duke investuar familjen, por dhe gjithçka. Nëse ti do ta bëje, atëherë do ta bëjmë dhe ne, por jam e sigurt që nuk e bën askush. Dori dhe Marsi, unë ju dëgjova edhe jam shumë e lumtur për të dyja e sonte. Më keni kënaq edhe gjithmonë bind dashurive ju. Faleminderit që na foli. Jemi ashtu, domethënë, ashtu është. Gjithmonë do bish dashuri me jetën. Që tritesh prap. Do të jesh gjithmonë dashuri. Kur je dashuri me dikën nuk i shef anët negative të askujt. Nuk i shef gjëra që nuk shkojnë. Po e shef vetëm të mirën. Edhe I Empower është bish në dashuri gjithmonë me I Empower. Edhe Global Information Network është e njëjta. Sa herë që futesh aty diçka trit brenda teje. Dhe unë ju përshëndes gjithve, sot është fest, unë ju uroj festën e Bajramit gjithve që jeni musliman dhe jeni këtu. Jeni ndarë nga familja që ta dëgjoni këtë webinar, kjo është një shenjë shumë e mirë. Se me të vërtet ju doni të bini në dashuri me jetën, doni të bini në dashuri me vetën tuaj përsëri, edhe të gjeni gjërat e mira që ka jeta.
të shikoni gjërat e mira, se tu pra është ajo, ajo pjesa e ndryshimit, kjo mund të ndodhë aty për aty. Të ndjeni vetën edhe të bini ndashurim me jetën. Vetëm këtë mesaj doja të ndaj me ju. Edhe ju faleminder shumë, Marsi edhe Dori, për këtë webinar sonë. Shumë e kujtishme kjo që temi mi, nuk kam që stoj më ndani. Baroj. Shumë e kujtishme, faleminderit shumë. Kjo është pa. O, kjo është familje, Dori, se në familje, edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe në punë, edhe në çdo gjë, janë ato sfidat e përdiqme, mirë po dashuria i mund gjitha. Edhe unë kërë e sho Diana, si në ato gjithë mund të dua pa kushte, ajo e neutralizon çdo gjë. Edhe ne Diana të dua pa kushte. Në kulin të stresin, na vjen një koment nga Diana, qarmatose një koment. Po. Po, Diana, ta hëngësha mundjen. Ashtu është. Shumë e vërtet. Po. Knaqja është shumë sot. Edhe unë knaqja shumë edhe vërtet nimi prezenca jote ka shumë pesh. Na i empower në trajnime që ne bëjmë, në punën që ne bëjmë, sepse ti na ke mësuar që ne t'jemi këtu ku jemi, edhe ti na ke mësuar dhe na ke uzuar shumë, edhe kjo është ajo mirënjohja që ne të gjithë kohës do e bëjmë këtë që kemi nisur pavarësisht gjithçka. Pavarësisht të mirave apo të këqijave, komenteve apo situatave me cilat do përballemi. Po Dori, edhe kur ma kujtove me Marsin kur e kena nisë fillim si ka qenë me Marsin, vetëm Marsi ishte edhe unë. Edhe ajo është shumë e bukur. Tare të heshtura. Për ndryshe Marsit e ne kena së të mbest toptamve dhe frashërve, kështu që ajo ka një gjak të pastër fisnik të njerëzve të cilët kanë dashur gjithmonë të mirën edhe përmbarimin për shqiptarët. Kështu që ti e ke vazhduat, Marzi ke dash ose s'ke dash diçka ka të rrequr këtu. Nuk e kam ditur. Në fakt, Mimi, edhe në themel të I Empower, do të thënë I Empower çfarë promovon? Ne promovojmë thjesht të qenurit i lirë nga çdo influence, do të thënë është një mision në vetvete. Se vërtet gjithë se cili rrugën do ta eci vetë, po kur e ka një partner të fuqishëm, kur e ka një mbështetje, kur e ka një hartë me informacion, jeta duhet më e bukur. Se ajo që është qëllimi jam mendore, emocionale dhe shpirtërore. Po Marsi, sepse unë e kam vërejtur gjatë gjithë këtyre viteve që jam marrë me këto trajnime. E kam vërejtur se ka shumë informacion. Dori, mund t'ja ndalisht ti mikrofonin e Janës. Do thot, ka shumë informacion e YouTube ose Google, ka pa fund gjëra, edhe vazhdimisht vetëm del diçka tjetër, edhe aty më duket sikur djalli ose energjia negative don të tërheq ty në shumë rrugë. Mirë po, edhe pse ka shumë rrugë, ne duhet të zgjedhim një rrugë për të arritë në Mekë, ose për të arritë në Romë, ose për të arritë në Berlin. Nuk mund të shkojmë tek me gjithë rrugët. Nuk mund t'i marim një kohë si gjithë rrugët. Edhe, do me thonë, kur ti investon, diçka ti atëherë, ke dhënë diçka e cila është më shtrejt për ty, edhe atëherë mendja thotë prit pak se këtu ke investu edhe duhet shofësh çka ka. Edhe futesh aty ke informacione. Unë vetë e shof. Kur diçka e blej, atëherë du t'a shof se vërtet çka ka. Diçka që më jepet falas atë, mund t'a shof vetëm pak, mirë po nuk marrë atë thelbin asaj, nuk e marrë asë njëherë. Ndërsa, trenime që i kam blerë ato, i kam dëgju krejt, libra që i kam blerë, i kam lexu, i kam studiu, tjerët, jo. Sepse falas është gjithmonë diçka e cila në fund të len që të heci zhagës, ose nuk e ke një rrug
tek e cila je fokusu, e ke marrë atë mësim dhe e ke aprovu njët. Dhe gjithmonë tjetë indeksi i mësimit dhe ndryshimit i lartë. Nëse këto dyja nuk janë të larta, shfaqen gjithë nga tresat tjera një. Sepse sa të hyrësh në YouTube, ke pa fund, sa të nxjerrësh një e gjë të cilën e kërkon dalin edhe shumë tjera. Edhe më ndesh kon koha edhe ti s'ke bërë asgjë përsëri. Ndërsa kur investon atëherë, mendja të thotë prit pak të hyrë këtu të qofë, çfarë ka? Se i dhash të para, sa do qofshin të para? A janë 14, a janë 100, a janë 500, a janë 1000? Apo sa janë, ti do hysh dhe do lexosh diçka, do marrësh diçka, sepse ke dhënë diçka, që të marrësh diçka. Nuk e di sa herë duhet ta përsërit këtë, kjo është më e fuqishmja, që e ndryshoj jetën time. Prandaj edhe e rekomandoj gjithmonë. Pikërisht mirë, pra dhe e ceka atë kohë, do më thënë që ajo se qëfar ti ke dhëna, i empower, nuk është se njerëzit e shofin si diçka, okej, okay, ti përshet trajnime, ti përshet të, po, të gjithë shesim diçka, gjdo ditë. Kështu që para, pas asaj shitjes, edhe pas asaj se qëfar ne ofrojmë, njerëzit nuk e din sakrificat dhe ato se qëfar është bërë pas asaj që ne kemi të gatshme sot. Kështu që është me rëndësi që nëse do ta kuptojmë në këtë lloj aspekti, për një moment të veshim këpucët e mimozës, për një moment veshim këpucët e dorit, apo të kevinit, apo të dikuj tjetër, për një moment, vetëm për një moment, dhe kur i veshim këpucët, pastaj direkt zdo ndihemi rahat, kështu që çdo person e kupton vetë në çfarë forme unë jam duke e thënë këtë gjë, prandaj unë, si dhe qoftë, pavarësisht gjithë shkaje, I Empower ka bërë ndryshim rrënjësor në jetën time dhe nuk bëhem asnjëherë pishman për diçka që kam bërë, sepse ka qenë për ndryshimin tim, por bëhem, do isha bërë pishman nëse do kisha bërë zgjedhjet gabuara, siç janë si shumica e njerëzve të cilët kanë gjendjen time, me cilët janë në kontakt çdo ditë, kanë gjendjen që kanë pasur unë dikur, edhe janë bombarduar 10 ilaçe, edhe kanë shkuar në për dyer, cilat nuk është dashur të shkojnë, por aq kanë ditur, aq kanë bërë, edhe kjo është për të ardhur keq. Për këtë do isha penduar unë personalisht në jetën time, sepse për shkuar te psikologu ne i gjejmë paratë shumë kollaj, për bler ilaçe ne gjejmë paratë shumë kollaj. Ndërsa për të investuar për veten tonë, për një trajnim, për një libër, që mund ta blejmë, se askush ta jep fal asnjë libër, po të shkosh në bibliotekë. Aty neve gjithmonë stepemi. Pse stepemi? Sepse ti edhe e përgjigjem. Pra janë ato rrugë negative që na thonë jo, mos e bëj. Jo, ktheu pas. Jo, rrit tek vendi që je. Edhe pastaj mbetemi duke krijuar të njëjtën ditë çdo ditë. Kjo është ajo që unë kam konstatuar nga gjithë puna edhe nga gjithë situata me veten time. Duhet jemi shumë transparent edhe shumë të hapur, shumë mendje hapur në ato gjëra që ofrojmë edhe në ato gjëra që marrim, sigurisht, sepse jemi marrje dhe dhënje. Ashtu siç dikush merr nivelet apo një libër në I Empower, ashtu e kam blerë dhe unë një libër diku. Ashtu e ke blerë dhe ti trajnimin diku tjetër. Kështu që është zinxhir. Edhe ndryshimi është proces. Kështu që ato persona të cilët vërtet kanë investuar, i kanë parë ato të mirat e çdo gjëje që kanë marrë dhe kanë blerë për veten e vet. Kështu që unë mendoj që kjo pjesa e çmimit apo me pagesë, pa pagesë, më duket gjëja më kot, ta them, trosh fare, për të diskutuar, nuk ka vend për diskutuar, apo për të replikuar, sepse është gjë që të merë kohën kot, për të shpjeguar diçka që zdo shumë mund për të kuptuar. Dori, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Elisa. Ndjes se nuk e di nëse ka kohë, se po, shumë shkurt nuk përje dot. Pak minuta.
por nuk përria dot, pander your back. E para desha të t'ju falenderoj për gjithë fjalët edhe se edhe unë e shoh edhe ndryshimin tek vetja, që është shumë e madh, por e dalloj edhe rritjen tuaj, edhe pse keni qenë shumë më përpara se unë më përpara kur jam futur. Tani mund ta dalloj shumë mirë edhe në shprehi dhe në çdo gjë, edhe ndryshimin, rritjen, do të thoja, edhe tuajen, edhe timen po ashtu. Edhe ndërkohë që po lexoja mesazhin e Zotit Hajrimus ka bëj, të them sakt. Hajri Shehu, po. E para doja ta falenderoja Zotin Hajri, sepse në momentin që lexova mesazhin, thash, kjo ç'është kjo tani? Sepse u bë ca kohë që jam na empower dhe nuk është hera e parë që shoh një mesazh të tillë që është krejt normale. Edhe i më pritur çdo gjë, po e kapa veten duke qenë në mbrojtje edhe pasaj po thoja, okay, cilat janë arsyet? Sepse ndryshimi më shumë i madh dhe Zoti Hajri, nëse do dëshironte që të kishte vetëm një kundër shembull të asaj që ka shkruar me të drejtë, sepse ashtu është për momentin. Unë do isha shumë e lumtur nëse do të mund ta sqaroja saktësisht ndryshimin tim dhe të kuptonte shumë gjëra. Mund të them që vetëm një fjali në një trajnim për mua ka qenë sa një vit lexim librash. Kështu që ndonjëherë marrim një trajnim që është 6 mujor, po na duhet një fjali. Ndonjëherë na duhet një trajnim 6 mujor dhe një 6 tjetër. Nuk ka rëndësi sasia, e rëndësishme është cilësia. Edhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e juaja. Alo? Po, këtu jemi. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ti je një ritëm shumë poetik, edhe radiofonik, nuk e di si ta them, po të kënaqesh, siç të them. Po, e di si është puna. Nuk, sidomos kur hy në Zoom edhe pastaj ndoshta për shembull për të shpjeguar çështje jo çmimi të tjera të tjera, ka shumë arsye pse ka një çmim, se çdo gjë ka një çmim, po ka shumë arsye. Edhe nëse çmimi është simbolik, ka arsye pse vihet. Nuk është çështja vetëm që ti do të fitosh. Për shembull, një argument i imi është që un kam lexuar dhe kam dëgjuar 3-4 muaj rresht të njëjtin një person, dhe nuk e kisha bler librin dhe ndryshimin e dija teorikisht çdo gjë, por ndryshimi nuk vinte sepse nuk kisha bërë shkëmbim dhe është një mësim aq i fuqishëm që nuk e di çfarë të them, domethënë. Është i bie që ti mund të kishe harxhuar dhe 4 muaj të tjerë me të njëjtin libër, ndoshta me të njëjtat trajnime që janë YouTube për të mjeshtruar veten e tjerë e tjerë, po prap nuk do të kishte pasur rezultate dhe kjo është shumë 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 e fuqishme. Sim nëse e kupton përveç shumë gjërave të tjera. Dhe kur hy në Zoom pastaj un kaloj natë veten time të lartë të tjerë të tjerë. Dhe zëri bëhet radiofonik ndoshta. Sepse ju e nxirrni atë pjesën time të mirë. Ka mundësi kjo? Faleminderit shumë, se s'dua të marr më shumë kohë, po e kisha të rëndësishme të ndërhyj. Faleminderit shumë Edisa për ndërhyrjen tënde, e vlerësoj shumë çdo fjalë që thite. Ishte vërtet shumë e vlefshme. Nëse dikush tjetër ka diçka për të ndarë, nuk e di nëse kemi minutazh, nuk kemi më minutazh. Kështu që na mbetet ju falenderojmë shumë. Jemi shumë mirënjohës për gjithë ju që ishit prezent. Faleminderit për komentet tuaja.
të gjitha komentet, nuk përjashtoj asnjë koment, sepse prezenca juaj i foli shumë shumë, dhe shihemi në webinaret të tjera. Faleminderit gjithëve që na dëgjuat dhe uroj të keni marrë një mesazh të mirë nga i gjithë këtë trajnim sot. Dhe Debora ime e vogël ju përshëndet, që sapo erdhi. Gëzuar bajramin. Gëzuar të gjithë. Natën e mirë. Natën e mirë. Bye.